Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes nga studia qendrore në Dritare Televizion. Unë jam Mikele Kallanxhiu dhe ditën e sotme në intervistën e ditës ne do të ndalemi tek data 4 shkurt e vitit 1944, ku është i vrarë Sitki Qiqo. Ditën e sotme në intervistën e ditës do të kem të ftuar nipin e tij, zotin Betim Qiqo, të cilin e përshëndes në këtë moment. Zoti Qiqo, ju falenderoj që ju kam të pranishëm ditën e sotme këtu në intervistën e ditës. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën që bën, për të treguar një ngjarje ashtu siç ka ndodhur, mjaft e dhimbshme, ashtu siç ka ndodhur, me të vërtetat e saj, të ardhura nga familja ku ka humbur, është vrarë xhaxhai im Sitki Qiqo. Një ngjarje që është ashtu siç është e vërteta, një ngjarje as pak e politizuar, në cilën do mundohem të tregoj ashtu siç ka ndodhur, duke treguar diçka mbase dhe për jetën e xhaxhait tim Sitki Qiqo, çfarë ka përfaqësuar dhe si ndodhi kjo vrasje në datën 4 shkurt të vitit 1944. Zoti Qiqo, si është historia e xhaxhait tuaj? Unë, po të më lejosh, do të tregoj dy gjëra të thjeshta fillimisht për familjen. Familja ime është familja Dibrane, që ka ardhur në vitet 1914 nga Dibra, që quhet Dibra e Madhe, 2 herë ka lëvizur, por në 14 do vendos në Tiranë bashkë me një grup tjerësh familje. Në atë kohë ka ardhur gjyshi me babën tim 7 vjeç, me xhajen 1 vjeç. Sitki u lindi pasi erdhën në Tiranë dhe ka qenë student në shkollën e mesme të Tiranës. Ka qenë një nga studentët më të mirë dhe mbi të gjitha ka qenë absolut në matematikë. Gjithë shokët e tij thonin ishte i pa arritshëm matematik. Në kushtet e një niveli të tillë, ai shkoi të vazhdoi studimet në Itali në Politeknikun e Torinos dhe vazhdonte atje 2 dekë inxhinieria e ndërtimit, sa di unë, e para, dhe e dyta ka qenë matematik fizika. Po ta shofish librezën notave të tij, nuk shef nota në 28-29, që janë 30 është maksimumi ose 30. Ishte njëri që ishte shumë punëtor, dhe me prirje matematike për atje ku vazhdoi. Sigurisht, siç ndodhen ngjarjet edhe në Itali, pjesa më e madhe e studentëve të asaj periudhe ka qenë kundër fashizmit dhe kanë dalë në greva, në demonstrata çfarë kanë bërë kundër fashizmit. Dhe ai ka qenë që në atë kohë ka qenë i futur në grupet antifashiste të studentëve në Torino. Këtë e përforcon dhe një fakt tjetër që në atë kohë, kur ka shku baba im për t'i bërë një vizitë, e zonja shtëpisë ku ky banonte, i thotë që porositet se është në çmimin e kuesturës, dhe ka shumë mundësi të arrestojnë. E thotë baba im, ai tha, unë do vazhdoj atë rrugë që kam nisë me shokët e mi dhe nikosisht në ato momente i vjen Fiati, pasi ishte një nga studentët më të mirë. 2 vitet e para bëshin zakonisht gjithë inxhinierit bashkë, thotë marro 3 vitet e fundit për inxhinieria automobilistike, të japim 3 fishin e bursës studentit dhe do bësh kontratë 5 vjet me ne mbasi të mbarosh. Kjo nuk është e thënë nga prindët e mi, është e thënë nga një ish profesori im, i cili ka qenë bashkë me te në Itali. Dhe ka treguar në një sallë me 200 veta, ku unë isha student me gjithë tjera, dhe jo tha atyre, dhe më tha, mo e di kush ka qenë xhaja. S'kam nga ta di, thërse. Unë s'isha lindur. Kështu që ai nuk ishte as arsye në një gjë kështu ta marrish, nuk vinte në Shqipëri për në interes, po vinte pikërisht edhe pikërisht për të bërë po atë punë antifashiste që kishte bërë dhe në Itali. Kur edhe në Shqipëri, nuk e pranoi ofertën, do shkoj në Shqipëri të jap kontribut. Filloi si arsimtar në gjimnazin e Tiranës, ku jepte dhe matematikën edhe në disa lëndë tjera, se di tjera se s'ka rëndësi shumë, po që matematika ishte lënda parë që jepte. Në atë gjimnaz ka çdo vit shkolla bën në aktivitete 4 shkurtë, nxjerr disa artime nxënësish, siç duhet pas sa bërë dhe letërsinë italiane, nxjerr disa artime ku xhaja Sitki ka lënë shënimet e veta. Mendimet i ketë të qarta, po mundohu të sakta kështu, pra i përkratë mendimet kundër
fashizmit italian. Dhe kuptohet, ja e lëvizje, sigurisht, unë mendoj që pavarësisht nga vinin ku ishin ta ka aktivizuar njerëzit dhe çfarë lloj lëvizja me ballina, me partina, me një lëvizje tjetër, siç kishin në Shqipëri, të gjitha ato që ishin kundër, ishin gjitha fillimisht kundër fashizmit italian. Kështu që nuk ka lidhje direkte që thushi s'ka qenë antar i një partie komuniste, asnjë gjë tjetër, por sigurisht ka qenë antifashist dhe idetë e tija i transmetohen edhe ke rinia saj kohë ku kuptohet niveli më i lartë i rinisë, ishte gjimnazi në Shqipëri, se s'kishim universitet. Arsyet, si them dot, ose edhe si di tamam, por di një gjë që natën e 4 shkurtit, afër shtëpisë time, ishte një ish oficer italian që i thot babës dhe gjajës tim që largojni si të kjo sonte, se aja dinte që ishte në antifashist, largojni se do ketë reprezalje. Këto janë fjalët e italianit. Vjen gjaja në shtëpi, i thonë dy vëllezër që shif, do të largohesh jo, do pse largohem unë mësus atje, nuk besoj se do merret njeri me mua për idetë antifashiste që unë kam. Fatkeqësisht, ai që ai mendonte që nuk do ndodhi, në mes natës, për t'i thënë gjërat që ka qenë, në shtëpinë time, në borin e shtëpinë time, është një vilë që sot vazhdon të jetë në rrugën Tefta-Tashko. Në atë kohë ka qenë një borë rreth 100 sa metra, është mbushur me ushtarë të atësaj kompanie Skënderbek që ka qenë forcat e ministrit së brendshëm Xhafer Deva. Është familja, si po, thoni si të kjo dali pak, ka dalë gjyshja bashkë me, ta i ka dhe urdhone, kemi për të bënja 2 pyetje, ja të vesh, të vishëm, ta jo s'ka nevoj, ta berë vetëm një palto, ka qenë me bijama, ka vesh një palto dhe i ka ikur. Mas asaj dite, nuk është dukur më. Sigurisht, nesër mjes ka marrë vesh baba dhe aty më vonë janë ndigjuar, se është zona që janë vrarë disa veta në zonën e afër Pazarit të Ri. Deri ke rruga Vllazënuta, mas septa ta janë vrarë vëllezën e Vllazënuta, një person tjetër, disa që janë vrarë aty, që kanë ardhur me emra i kanë vrarë. Po një pjesë atyre i lanë në rrugë, gjendë time kanë marrë, nuk e kanë vrarë në rrugë, e kanë marrë me vete. Mese i matë, hyri deri në Kasapon, Gjermane, gjithmonë dhe se kishte miqtë e vetë, nuk e gjeti dot trupin. Më vonë, më shumë ditësh, dikush i ka thënë që kemi gjetë një palto të so palto si të kjo të ande nga zona e kishë shumë për kopit. Se s'kishte liqen në atë kohë, ishte vetëm kisha, kuptohet se liqeni është bërë mbas nga vjetë 60. Shumë që faktikisht, mas ati momenti, mas 2 ditë, kanë hapa ata që quaj gjenazë në atë kohë dhe ka pas lafe, urdo. Pra, aktualisht dhe sot, ju nuk e keni gjetur trupin e... Nuk është gjetur trupi. Po një do të bëj një apel në fund. Po, patjetër. Por tashti du të atakoj si ngjarje. Të lutem. Nuk ka pasur, përveç faktit që ai njihet si dëshmor dhe është ka ato libri i yjeve çka quhet se s'ka rëndësi, ku tregohet historia e tij si person, pra si djalë i ri, që ishte në universitet, dhe mund të rrinte duke pasi të ardhur të shkëlqyer në Itali, nuk rriti në Itali, erdhi këtu, dha kontributin e vet në gjimnazin e, dhe në fund, me datë 4 shkurt, u mërë nga shtëpia, u vra, pa u gjetë as trupi asgjë. Sot në varrezat e dëshmorëve e ka vetëm një varr simbolik. Kujdo do ta pyesja, kush ka qenë faji i tij që u vra? Që kundër gjermanëve apo kundër italianëve? Që nuk përdori në një armë, që ishte një mësues i shkëlqyer në gjimnaz, dhe do ta lidh dhe me një fakt shumë të rëndësishëm. Profesori im i nderuar Emil Plumbi, që është një figurë shumë e madhe, ka pas punuar në radio televizion, ai ka bërë gjithë studiot atje, më bim të mësim dhe pastaj pata në diplom. Kur pyeti çe ke si të kiun, i thash po. Më çun kam, ai ishte mbi 55-6 vjeç. Është profesor, më fal lutem, unë jam 21 vjeç pse më çon. Nuk çam kam ty, tha, po çojm çaj stat.